Mes miljarda yjesh në qiell, Shqipëria do të ketë një yll të certifikuar me emrin e pagzuar nga vetë shqiptarët. Në 100 vjetorin e Bashkimit Ndërkombëtar të Astronomëve, institucioni me astrofizikan nga gjithë bota që është vendimarrës për emërtimet e trupave qiellor, i jep të drejtën dhe shtetit shqiptar të përfaqësohet me yllin e tij. Bashkimi Ndërkombëtar i Astronomëve ka përzgjedhur aq yje bashkë me planetet e tyre saq janë edhe shtetet. Më duket se është një proces që lidhet të ardhmen me të shkuarën. Çdo shqiptar mund të dërgoj propozimet e tij për emrin që dëshiron duke u bazuar në disa kritere. Nuk mund të vijnë emra njerëzish që kanë vdekur në 100 vjetin e fundit. Emra të cilët nuk paraqesin asnjë interes biznesi, mos jenë emrat lidhur me politikën. Dhe kryesisht synohet që të jenë emrat lidhur me kulturën, edhe me traditat, me historinë. Ylli që ndodhet 416 vite drite larg nesh me koordinata HD 82886 i takon Shqipërisë si dhe planeti rrotull ti. Koordinatat janë përzgjedhur në mënyrë të tillë që në atë vend të ylli të jetë sa më i dukshëm. Domethënë të ketë mundësi që të shifet me teleskop. Në këtë moment është pak e vështirë për ta fotografuar sepse ylli ndodhet në konstelacionin e Luanit, i cili është shumë afër diellit në këtë periudhë të vitit, kështu që vera ka një disfavor në këtë rast sepse nata është e shkurtër. Interesimi i njerëzve për emërtimin e yllit dhe planetit shqiptar ka qenë i madh. Deri tashi çfarë kanë vënë re janë emra kryesisht lidhur me historinë. Pra emra të vendit ton, Iliria, qytetesh dhe emra personazhe shumë të rëndësishme në historinë e vjetër të Shqipërisë, Dardania, Genti, Teuta, Skënderbeu. Pas 4 javëve kohë për dërgimin e emrave, do të ketë një konferencë shkencore me emrat e grumbulluar, ku do të bëhet shpjegimi i tyre nga fizikan, gjuhëtar dhe historian. Më pas do të zhvillohet votimi online që do të zgjas disa javë, nga ku do të shpallen fitues vetëm 2 prej tyre, emrat më të votuar po nga ju.